Për sa i përket fuqisë punëtore, unë e thash dhe në fillim që çështja e fuqisë punëtore nuk është një, po themi, një problematik vetëm shqiptare. Ju direkt më kundërshtuat për këtë. Unë nuk e jo, kisha thjesht. Jo, unë të kundërshtova. Unë thash, ne duhet të mendojmë globalisht. Kur thash ju paneli. Okej, dhe të veprojmë lokalisht sepse me teorinë që të ikin. Dhe unë nuk e kisha fare për atë pjesën që shiko. Nuk është vetëm problemi joni, e kanë të gjithë dhe ne po rrim këtu në heshtje, ulur këtu dhe inshallah s'po hikin. Nuk është kjo ajo që unë doja të thoja. Pra unë thash ky nuk është një problem. Po çfarë po bëni që të mos ikin? Qeveria shqiptare, një nga masat që po ti bësh një analizë të thellë, do ta kuptosh mirë. Ishte rritja e pagës minimale dhe mesatare. Formalizim se gjithë sektorët thujse kanë 40.000 lekë. A kapëm nivelin e Kosovës? Rritja e pagës minimale. A kapëm nivelin e Kosovës me rritjen e pagës? Rritja e pagës minimale dhe mesatare. Në qoftë se do t'i vi logikës tuaj, nuk jam dakord me logikën tuaj, pra formalizimi pagës, por unë them, pyesim një zotin Qerenishti, pyesim biznesin, zotin Qerenishti, sa është paga te ju? Ju mendoni se unë nuk kam lidhje me biznesin, pyesni mua. Jo, unë po pyes se kam dy të ftuar nga biznesi, mund ta them që kam gabim në perceptimin. Fatosi mund të ta demonstroj, Fatosi ka lidhje me një biznes, po unë jam të punësuar në 40.000 lekë në biznesin tënd. Industria turizmit do ta theksojmë dhe këtë gjë dhe një herë që po flasim për biznes sezonal dhe nëse janë pagat më të larta i ka pikërisht një të punësuar që se ke sezonal 3 muaj, një të punësuar. Aurora, pse më devion nga jo, nga jo, pyetja? Jo, nuk po të devijoj. Më lërta mbaroj argumentin dhe nuk ka, ne nuk kemi pasur rroga nën 40.000 lekë të reja që domethënë pa dalë vendimi i qeverisë sepse kemi shumë nevojë për punojës, domethënë edhe vite më përpara kemi pas 40.000 lekë, domethënë 400.000 lekë. Unë konfirmoj këtë që thot Fatosi, pra, sepse unë di. Prandaj pra formalizim. Rastin e Fatosit. Nga 400.000 dhe në vazhdim, nuk diskutohet që ka sa të duash ka. Enri ka në biznes të tuaja. Nëse Enri thot jo, unë them që Enri nuk ka informacion. Pra, unë që po ju flas. Ja, përgjigjet Enri. Po unë që po ju flas kam informacion ndoshta më shumë se Enri lidhur me atë. Pra ju e dini shumë mirë se çfarë profesioni ka mund dhe çfarë bëj unë jetë. Kështu që e kam informacionin. Pra unë jam deklaru subjektesh, pra subjekte cilat deklarojnë organin tatimor, pra jo unë, por deri dje kam patur studio që deklaroja subjekte dhe ju më thoni që nuk ka. Tani unë po ju them që ka, jo, po them ka patur dhe rritja e pagës nuk ka qenë pra thjesht formalizim. Ka ndikuar pa tjetër në rritjen e kërkesës nga ana e punëmarsit, për të arritur në të paktën në pagën minimale. Por, ju thash, për parantes, supozojmë se po ju rri logikës tuaj. Pra, rritja e pagës, qoftë edhe formale, pra unë nuk jam dakord me këtë pjesën, po qoftë edhe formale, çfarë do të bënte? Minimumi do të cilte ca të ardhura të legalizuara më të mëdha. Ca lek më tepër për të investuar një fond pensioni më të lartë për buxhetin e shtetit. Pra, unë nuk shikoj ndonjë efekt negativ përveç se efekte pozitive. Jo, nuk tham që por ka efekt negativ. Unë një problem që kam. Po themi që kjo gjë impakti që kam hasur, këtë do t'ju a them. Unë një problem që kam hasur me bizneset ka qenë që pse bët ju këtë, sepse tani na ka rritur kostot në biznes dhe në marrëdhënie me punonjësit. Pra, edhe në qoftë se punojësit deri dje pagoheshin 40.000 lekë, me rritjen e pagës minimale, pretendimi ka vajtur, ata që ishin me 40 kanë vajtur për 50.000 lekë. Pra, efekte të drejtë për drejta në sektorin e punësimit ka dhënë, sepse në qoftë se nuk do të kishte dhënë. Pra, po i bëni presion biznesit në kohë krize, Akil Kraja. Në qoftë se nuk do të kishte dhënë, unë do i bëtem nuk do të ishim ke pjesa që do çdo shifër që citoj që na arrit kostot e punësimit. Nuk kundërpërgjigjet me shifrën, kjo dhe mbas rritjes fundit. Por kjo na ka sjellë më shumë të ardhurat në xhepat e qytetarëve.